Dhe jemi në rubrikën shumë të dashur për ju, miqtë e Hipokratit, ku sot do të kemi të ftuar në fakt një mikeshë speciale, është shkrimtarja e mirënjohur Helena Kadare. Do të lidhemi pas pak çastesh në Skype me shtëpinë e saj në Paris për të zhvilluar një bisedë se si po e përjeton ajo këtë periudhë të vështirë të pandemisë së COVID-19-s pikërisht atje ku jeton, por përpara se të nisim bisedën me zonjën Kadare, do të ndjekim një material për të parë rrugëtimin e saj letrar ndër vite. E shohim bashkë. E lindur në vitin 1923, Helena Kadare është një shkrimtare e cila ka prekur pothuaj të gjitha zhanret e letërsisë, duke bërë atë një nga shkrimtaret më të lexuara dhe më të dashura. Krimtaria letrare e Helena Kadare përfshin tregime, novela, romane e skenar filmi. Gjithashtu ajo është një përkthyese mjaft cilësore e disa veprave të autorëve të njohur botëror, kryesisht francez, që në fillimet e saj letrare. Helena Kadare bëri bujë me novelën Shuaje dritën Vera, të botuar në vitin 1966. Në krimtarinë e saj numërohen disa përmbledhje me tregime, të cilat kalojnë gjurmë tek lexuesit. Helena Kadare është autore e disa romaneve, të cilat janë pëlqyer së tepërmi dhe për këtë arsye janë ribotuar. Po përmendim disa nga titujt. Një lindje e vështirë, Një grua nga Tirana, Bashkëshortet, Kohë e pamjaftueshme. Helena Kadare është skenariste, autore e filmit mjaft të njohur shqiptar, Nusja dhe Shtetërrëthimi. Helena Kadare është gjithashtu bashkëshortja e shkrimtarit të madh Ismail Kadare. Dhe pas këtij materiali do të lidhemi menjëherë me zonjën Helena Kadare që na pret në shtëpinë e saj në Paris. Do të lidhemi me Skype natyrisht. Përshëndetje zonja Helena. Përshëndetje dhe uroj t'jeni mirë në radhë të parë. Faleminderit shumë që na dhatë kënaqësinë e kësaj interviste dhe këtij bashkëbisedimi në emër të gjithë stafit të emisionit Hipokrati, aq më tepër në këtë periudhë vështirë. Ju faleminderit juve. Uroj t'jeni mirë me shëndet. Faleminderit juve gjithashtu. Zonja Helena, na thoni pak si po e përjetoni këtë periudhë izolimi, karantine? Po e përjetojmë si gjithë bota, pra si kushtet dhe ju atje, sepse për natë ndjekim televizionin tuaj, Top Channel, shikojmë si shkojnë punët, veç kësaj një miku jonë, një që është sekretari akademisë, Vaso Tola, na dërgon në mënyrë të rregullt çdo ditë bilancin e lëvizjeve, jo vetëm në Shqipëri, në Ballkan dhe më tej. Dhe janë si ata që ndjekin bursat, shikojmë me shumë interes çfarë ndodh aty dhe mund të them se rezultatet që janë në Shqipëri janë të kënaqshme, jo për atë humbje që ka, po për pakicën e dëmeve që po sjell ky virus. Po situata, po, më fal. Doja t'ju pyesja pak për situatën në Francë, veçanërisht në Paris, ku jetoni dhe ju? Situata në Francë është në fakt bën pjesë në ato vëndet që kanë pësuar më kejtë, në më tonë pas Italisë, Spanjës, Anglisë është edhe Franca. Masat janë shumë të rrepta, ne respektojmë regullat, në më tonë protokollin, unë ka 6 javë nuk kam dalë bashkë me Ismailin dhe desha t'ju them që para 3 ditëve vetëm bëra daljen e parë dhe të dytë gjithmonë brenda asaj fashës, por mënyra se si jetoj këtu është krejtësisht si ajo që ju jetoni në Shqipëri. Megjithëse unë shoh atje si më shumë mundësi daljeje, ne nuk dalim fare. Aq më tepër fëmita nuk në lënë për shkak se mosha tona janë ato më të rezikuara, kështu që janë ata që në furnizojnë me ushqime, gjithashtu ka dhe mundësira të tjera që ato marketet i sjellin të porosi. Me një fjalë, nuk kemi dalë fare, duke respektuar protokollin. Kjo është situata. Unë vetë këtu kemi një balkon shumë të gjatë, 33 metra, e buj disa herë në ditë heqen, dhe më thënë që mos rip Palëvizur. E drejt.
E kuptoj. Unë në fakt kisha ndërmend ju pyesja se a keni vizituar le të themi Parisin e bukur apo ato pjesë të bukura të tij që njohim edhe ne nga ekrani gjatë fashës së lejuar të orarit të vizjeve, po ju po thoni që nuk keni dalë fare. Atëherë do doja t'ju pyesja çfarë ju mund? Kam dalë 3 ditë të fundit, 3-4 ditë të fundit. Po para se të vim këtu, desha t'ju them diçka tjetër. Para 2 ditë kam parë një emision tek ju brenda Covidit. Ishte të mërësisht të trunditës, sepse pash brënda në spital, në infektiv, ato gra dhe bura, apo kryesisht gra, sepse ato ishin në shumit, ishte një pun e jashtëzakonshme që nga ka trunditur, se çfarë pune bëhet atje që njerëzit nuk e din. Do me thërë, mendova këtë gjë që të ke mundësi, sa për të dalim nga ky izolim, të vete ti përqafoj, ti përullem atyre grave, mes të cilave pash një heroizëm që nuk e gjenë gjukundi, nuk kam pasur rast, asho, kam njegur sigurisht qëfar dofë në Francë, në Itali, po ato gra nuk e di më bërë shumë për shtypje, se në mos njëra prej tyre, që kishte një fëmijë të vogëlë, një vjeqe gjysëm që është detyruar të shkëputet nga fëmija dhe nuk e takon dot, nuk e përqafon dot. Një grua me emrin Najada Chomo, në duke se ishte shefja e pavionit. Infektivit, po, e sakt. Ajo, dhe gjëva rinte 20 orë, pa pushim, me një përkushtim të admirushëm. Do më thëmë përshëndes ekipin e këtyre grave veçanërisht, sepse gratë shqiptare janë gjithmonë kur do erë më të përkushtuara që unë kam njohur në jetën time, një shumë gratë të shumë vendeve, por në mënyrë të veçantë kam një respekt të jashtëzakonshëm. Pra i përshëndes këto gratë shqiptare. E kuptoj. Keni parë në fakt Top Story, besoj aty programi ju referuat. Zonja Elena, duke parë edhe përjetimin tuaj, edhe emocionet tuaja, çfarë ju ka munguar më shumë gjatë gjithë kësaj periudhe, pra gjithë ky qëndrimi gjatë në shtëpi? Nga ana shpirtërore, por qoftë edhe, nuk e di, qoftë edhe vende nga Parisi që ju i vizitoni mbase shpesh. Vërtet mirë e bëtë ju këtë pyetje, shikoj se interesant. Këtu për shembull, afër nesh, ka kaq shumë pika turistike interesante, që unë kam kaluar ndoshta mira herë, dhe nuk i kam bërë re, nuk i kam parë. Kam një shoqe këtu që është komshia e një mjeke, dhe ajo më tha, do më thonë gjithë ky izolim, do marim maska, do marim dhe gaz, kështu dorëza, dhe do dalim. Hajde zbrita se po të pres poshtë. Ajo në fakt u bë shkak. Dhe gja e parë që doja të vizitoja, ne kemi shumë afër Notre Dame-in, është katedralja, sepse atje ju e patë para një viti që fartë meri ishte zjarri që ra në katedrale, dhe doja të shikoja qërë ishte bërë, dhe i thash Bari Francë që e kjo mjekja, shkrojmë deri në atje, ajo, është ajo që më përgatiti le e kalimi, do më thonë, sa do të aqoj që ti po vjenë, të bësh një vizit mjekësore të kumë, që dalim lirisht moski i droje. Dhe dola dhe ishte një gjithë shumë e çuditshme, sepse në këtë muaj, si kurse në Shqipëri, ose gjithashtu ne në këtë periud do të ishim, si zakonisht në Shqipëri, është një blerim i jashtë zakonshëm, një pastërti qjelli, si kurse do të gjithë vëndet tani që s'ka më makina, industri, etjera, ishte një bukurie jashtë zakonshme sa të vinte të besoje që pushjet këtë virus, në tërë këtë bukurit ka e të madhe, ku është bosh qyteti komplet, vetëm njerëzit që janë të lejuar me gjithmonë me leje, dhe shkuam në Notre Dame. Atje pash, se si kishin ngritur skelat, për të ruajtur më shëmbej, për bërë kaq bukur, sa unë në thash, po si që nga bërë të mamë në Notre Dame, në fakt ajo shoqja më shpjegoj, jo nuk është bërë në Notre Dame, por i kanë bërë skela prej druri, që në gjajnë, si ato të dikurshmet, sa po që të mos bjeri, sepse janë shumë delikate. Ishte një gjë e mrekullueshme. Në këtë rast desha t'ju them që para sa ditë ishim Pashkët dhe u mor leje, që t'i binin kambanat, edhe ishte një gjë kaq e mrekullueshme këtu në lagje, se
gjithë lagja dëgjonte dhe nuk e besonte nga vjen e kampanat që ishin të Notre Dame-it. E kuptoj. Kaq për Notre Dame-in dhe Sena lumi ishte kaq blu sa unë nuk e kam parë asnjëherë. Ishte një mrekulli, se zakonisht Sena është e turbullt, tani e që kalojnë transportit, gjitha ishte blu e pabesueshme. Tashi, me qënë se ju më pyet këtë, për të shkuar deri atje, ajo që më bëri përshtypje tani, pam një pash, bashkë me atë shoqën një tabel, më thamë, hajde shiko këtu, është një biblioteka Saint-Geneviève, afër liceut Henri IV, këtu afër nesh, dhe ishte një plakë që thoshte, këtu ka qenë në kolegj filozofi Erasmi i Rotterdamit në vitet 1600-ca. Uha, vita, sepse kur isha në Shqipëri, kam lexuar një libër shumë të bukur për të jetës të këtij filozofi dhe thash, po si është mundur kjo këtu 100 metra, 200 afër shtëpisë dhe unë nuk e di se sipas ka qenë këtu, si ka bërë këtu në vitin 1600-ca ka qenë në këtë kolegj. Tash pak më tutje, afër Notre Dame, kaluam nëpër ca rrugica për të mos kaluar në bulevardi, për të mos pasur në një hatim me policinë që kërkon vazhdimisht që arsyet pse po dal. Edhe e shmangën të hecëm në ca rrugica. Hecëm në ca rrugica dhe atje ku shikoj rry në bushëri. Rry në bushëri është rruga ku ka banuar Simon de Beauvoir dhe tashi në Shqipëri sapo është botuar një libër i saj letra që i ka dërguar të dashurit që kishte në Amerikë, një miqësi, dashuri 20 vjeçare. Dhe kjo është përkthyer në mënyrë të mrekullueshme nga Alda Bardhyli, një mikesh tjetër kjo e re në Tiranë dhe me këtë rast dhe shatë ju them, lexojini këtë libër, kaq të bukur, shumë i bukur dhe nuk e prisja që mua të jetë sepse thuhet në prato letra rruga Bushëri dhe kur shikoj që ishte rruga dhe gjeta dhe shpinë ku ka banuar ishte plaka një numri 11. Kështu që kam bërë dhe është interesante. Gjëra shumë këto. Kam parë dhe gjëra shumë të çuditshme, por ndoshta nuk keni kohë të dëgjoni të gjitha. Jo, isha kurioze t'ju pyesja se më ngacmuat pak me gjithë rrëfimin, rrugtimin tuaj. Nëse do keni mundësi, besoj jeni ndier shumë mirë, do dilni në ditët në vim. Ju ka munguar kjo gjë, domethënë. Në fakt më ka munguar prezenca e njerëzve, se sa kjo mbyllja, sepse puna që bëjmë ne në fakt është një punë mbyllur, izolim. Të rjetën, domethënë, kjo ka qenë të izoluar. Me këtë punë, ai që merret me krim, e di këtë gjë që kjo është jeta normale, po e pa normale është ajo që nuk mund të shikosh dot njerëzit që do. Flas në telefon, marr tërë ditën, shkruaj mesazhe, video të ndryshme që vijnë. Por nuk e zëvendëson dot kjo gjë të shikosh njeriu në direkt, ta shikosh në sy është fjala. E kuptoj. Për kë? Vetëm ta përqafosh. Për kë ju ka marr malli më shumë që ta përqafoni në këtë kohë? Mbetën dhe nipin tim që banojnë edhe ata këtu afër, po që unë nuk mund t'i shikoj. E kuptoj, për shkak të situatës natyrshëm. Po besoj shumë shpejt do keni mundësi t'i përqafoni. E uroj me gjithë shpirt për gjithë ne në fakt, zonja Elena. Ndalimi, me që përmendët dhe librat pak më parë, sa ndikon e gjithë kjo situatë, edhe vështirë psikologjikisht, në fakt, për të gjithë ne, për krimtarin tuaj, sepse besoj, lexuesit publiku që na ndjek, do mirë priste shumë një tjetër krimtari tuaj të re, le themi. Shiko, gjendja shpirtërore, me thënë të drejtën, është e rënduar, sepse u bë shumë kohë kështu të mbyllur, dhe ajo që kam bërë më shumë, kam lexuar libra, dhe libra që i kisha lexuar dikur që më kanë pëlqyer, dhe libra të rinj që i kam marr prej kohësh që rinë aty në raft dhe asnjëherë nuk gjeja kohë t'i lexoja. Kjo ishte një mundësi e mrekullueshme për të lexuar pafund. Libra shumë të mirë, shumë të bukur. Dhe them, së paku e vlejti për një gjë. Ja vlejti, pra ishte deri diku, domethënë një keqje me të mirën brenda. E pati, po, e pati një të mirë brënda. Tashi, një gjë që lidhet me këtë, më ka bërë përshtypër shumë të mirë atje në Shqipëri. Mirë që i ruajnë të regula që i kërkohen, me gjithse ditët e fundit, këmë pare dhe këshu lëvizje të papërgjeshme, ma dhe një dhe një dhe në televizor një kërë që të ashtë, unë, në skam frikë,
Qesha sepse kjo nuk është punë që ke apo nuk ke frikë. Ti do mendosh në radhë të parë për të tjerët, sepse ti bëhesh rrezik për të tjerët, nuk ti mund mos kesh frikë vet, po ama ti janë gjithë atyre njerëzve të dashur, kështu që s'mund t'ia thua, nuk mund ta thuash këtë fjalë. Më ka bërë përshtypje gjithashtu një fondacione të ndryshme që japin për shembull buraret sportistët se si jepnin ndihmë për për familjet në nevojë, janë të varfra, dhe pikërisht këtë mendova. Që shikoj shumë në Shqipëri dihet që kanë janë biznesmen të pasur. Nuk e di sa kanë bërë ata për të bërë diçka për njerëzit të nevojë, se shikoj që të ka nevoja shumë të rëndare të qartë. Do të ishte një gjë e bukur, por shumë siç pash, për shembull Babamundin, se Babamundin ne jo kemi bërë një kruazier dikur para shumë viteve për në rrugët të detit mediterane. Gjithë bregun që fillonte nga Emesdeu, dhe që përfundonte në Venecia, dhe atje papa do nënshkruante këtë marrëveshje me për rrugën e detit. Ishte një udhëtim vërtet shumë i bukur. Pash Babamundi që po bënde ndihma duke dhënë maska edhe ndihma të tjera, gjë që më bë shumë qefi. Tash kryesorja në tërë këtë situatë, mendoj, është ndoshta nxjerrin njerëzit një mësim nga kjo gjë, afërsia, dashuria që i japim njëri tjetrit. Dhe më bëri shumë përshtypje, më treguan se si kryetari i bashkisë së New Yorkut ditë çdo ditë dhe ju thoshte se njerëzve, thuani të afërmet tuaj që më ka marrë malli, ju dua, ju puth, ju përqafoj, thuani fjalë të dashura të ëmbla, po këtë e thoshte për ditë, që më bëri një përshtypje të jashtëzakonshme. Ndoshta ka ardhur momenti që të reflektoj më shumë për dashurinë që duhet t'i japim njëri tjetrit, që ndoshta njerëzit nga punët e shumta që kanë, nga mos vëmendja, e harrojnë këtë gjë. Kjo bëri dhe ato që kaq shpesh e keni thënë ju në televizionin tuaj, që mundësia për të ndëjtur në familje me njëri tjetrin. Ne rrim se ne nuk shkojmë në punë, nuk kemi zyra. Do të thotë bëjmë në shtëpi normalisht, po vërej që edhe kjo ka vlerën e saj. Dhe kjo fjalë e kryetarit të Bashkisë së Njerëzit vërtet më habiti sa bukur ishte gjetur. E drejtë. Edhe një gjë të fundit, zonja Helena. Çfarë është gjëja e parë që do të bëni kur të ketë marrë fund e gjithë kjo situatë? Edhe do të mund të dilni lirshëm. Do shkoj të përqafoj këto fëmijët që tash nipin dhe mbesën. Nipin dhe mbesën. Po. Dakord. Faleminderit. Po. Në librarit, shikoj çfarë libra të rinj kanë dalë dhe çfarë filmash të rinj kanë dalë. Të shikoj një film të mirë, më ka marrë malli. Të ka marrë malli për këtë. Dakord, urojmë që ta bëni sa më shpejt. Ju falenderoj shumë për bisedën dhe natyrisht donim t'ju dërgonim edhe një përshëndetje shumë të përzëmërt edhe për bashortin tuaj, për shkrimtarin e madh Ismail Kadare. Urojmë të jeni sa më mirë dhe të marr fund e gjithë kjo sa më parë për gjithë ne. Faleminderit shumë zonja Elena. Faleminderit juve. Faleminderit. Dhe me këtë intervist mbyllim edhe Hipokratin për sot. Mos harroni të na shkruani në rrjetet tona sociale, në Facebook, në YouTube dhe natyrisht nëpërmjet faqes tonë në Instagram. Bashkë shihemi me Hipokratin të shtunën e ardhshme.